Kryetaria e kuvendit Elisa Spiropalli mori pjesë në veprimtarinë Porto Palermo Tjetër nga kamp në përkujtim, e organizuar për nder të ditës europiane të përkujtimit të viktimave të regjimeve totalitare. Në fjalën e saj, Spiropalli theksoi se 23 gushti është një ditë e shënuar nga Parlamenti Europian për të kujtuar viktimat e komunizmit dhe fashizmit, një ditë homazhi për miliona jetë të humbura për shkak të këtyre dy ideologjive ekstreme, të cilat i konsideroi dy anë të së njëjtës monedhë kriminale. Të nderuar miq, viktimat e isht edhe isht persekutuarit për regjimin totalitar meritojnë dhe do të vijojnë të meritojnë të gjithë nderimin dhe respektin e shoqërisë dhe të brezave. Sa më shumë të nxjerrim nga raftet e prurosura në dritën e publikut këto histori, aq më vendosmërisht do të ndahemi prej tyre, duke ia lënë dëshkimin jo urrejtjes e hakmarrjes, por gjykimit të historisë dhe institucioneve demokratike. Në këtë vit të 80 vjetorit të çlirimit, nderim me respekt të thellë për patriotët antifashist, të internuar në kampet e fashizmit, që bashkë me luftëtarët e ushtrisë nacional çlirimtare sakrifikuan rinin dhe jetën e tyre për lirinë e vendit. Spiropalli theksoi rëndësinë e kujtesës historike, duke u shprehur se për të siguruar që e keqja të mos përsëritet, është domosdoshme që të mos harojmë të kaluarën. Sot ne rikujtojmë me dhëmbje respekt 82 burrat, 62 grat dhe 37 fëmijët, të cilët bashkëtuan me vdekjen në birucat e kësaj kalaje për 13 muaj. Ata 82 burra u rrëmbyen përdhunshëm prej shtëpive e punëve të tyre të përditshme dhe kamp pas kampi u surgjynosën në muret e kësaj kalaje. Ato 62 gra u nxorën pa mëshirë prej shtëpive e kujdesit për fëmijët dhe familjet dhe u degdisën në këto biruca. Spiropalli vuri në dukje se megjithse kanë kaluar më shumë se 30 vjet nga rënja e diktaturës komuniste në Shqipëri, është ende e vështirë të shpjegosh të rinjve se çfarë do të thotë të jetoje në atë regjim.